këtë të shtunë në emisionin Drive Zone ju sjellim këto materiale. Deri ku ka arritur restaurimi i veturës që po rregullohet? Në çfarë pjesë të saj do të punohet këtë weekend? Në Autosport ju sjellim profilin e Liridon Kalenderit, garuesit kampion të garave Hill Climb. Cila është përzgjedhur vetura e vitit në Evropë dhe shumë çka tjetër do të mësoni të shtunën nga ora 17. Drive Zone, Klan Kosova.